Në rrugën nacionale Durrës-Shijak mungon tërësisht sinjalistika rrugore dhe I gjithë segmenti rrugor është I dëmtuar. Lidhja e të gjithë komunave të kësaj zone me Durrësin bëhet nëpërmjet kësaj rruge, gjë që e rrit rëndësinë e saj dhe nevojën për të mirëmbajtur dhe për të plotësuar kriteret e një rruge të mirëfillt nacionale. Por në asnjë pjesë të saj nuk gjehet e vendosur asnjë tabelë me sinjalistikën përkatëse. Si të mos mjaftonte kjo, rruga është e mbushur me gropa dhe dëmtime të ndryshme. Nga pamjet, duket qartë se shoferët duhet të ngadalsojnë shpejtësinë që të mos dëmtojnë automjetet e tyre. Në këtë rrugë, shpejtësia në teori duhet të kufizohet deri në 60 km në orë, por nuk është çudi kur shohim se si makinat ecin dhe me 5 km në orë, të rreshtuara njëra pas tjetrës për shkak të këtyre dëmtimeve. Një udhëtari, pamja që e shoqëron përgjatë këtij segmenti, është sinjalistika e munguar, rruga e dëmtuar me gropa dhe pas një vijë ndarëse ndërmjet korsive. Kazanet e plerave të cilat janë të mbushura dhe plerat e hedhura në rrugë sepse njerëzit nuk kanë më se ku t'i hedhin. Kjo rrugë, e cila lidh Durrësin me Shijakun dhe me të gjithë fshatrat përgjatë saj, është edhe një prej segmenteve ku janë të përqendruar një numër I madh biznesesh. Pavarësisht rëndësisë që ka, gjendja e saj tregon se vëmendja për të mungon prej vitesh.